Në Durrës, rreshjet me intensitet e lartë janë të barazvlashme me përmbytje. Niveli i lartë i ndotjes në kanalin e urave të larta është një nga faktorët bazë të situatës së përsëritur ndër vite. Që do pastru nuk bëhet fjalë fare. Po ky është bllokuar që nga ndej, nga që janë bë banesa të plus varreza tu kanë bë dhe varre buz kanalit, se unë jam vetë ndali këtu. Po su pastru ky është kullimi i qytetit. Prandaj mbytet Durrësi dhe në prej këti kanalit. Çdo gjë që bie, prandaj mbytet Durrësi. Një orë si të bie, Durrësi mbytet dhe në prej këti kanalit. Ky është dënazimi i Durrësit. Në lagjën numër 15 kalon një segment i kanalit të ujrave të larta. Gjatë kësaj periudhe, ai është i mbushur me kallamishte dhe i pushtuar nga mbeturinat. Moti thatë ka eliminuar shirat dhe si rrjedhoi përmbytjet, duke kufizuar problemin vetëm në zonën ku kalon ky kanal. Banorët shprehen se ai është një vatër e hapur infeksionesh që rrezikon shëndetin e tyre në çdo çast, pa ne shkëluar edhe praninë e mbeturinave që nuk hiqen çdo ditë. Kanali i ujrave të larta këtu pastron ndonjë? Po edhe pastrohet në herë në dy vjet, herë vit, si të sho. Êshtë problematike për mendimin tuaj? Po normal, të shkalohet, jo të rrisë. 5 minuta kalohet dhe. Po mbeturinat? Edhe ato herë vi, një herë zvi, me gjithë se sot ishë makina, po, si ka marru. Kur i ka poshtë ishte. A është kjo një problem për të përhapur një epidemi, gjithë kjo ndotë? Normal që është, si që ka kjo poshtë. Pisliku epidemi është. Qa të bëjmë këtu jetojmë? Është edhe jon. Gjithmonë kështu është. E njëjta gjë. Kështu është. Është problematike për ju? Shumë problematike. Edhe gjithmonë këtu në këtë gjendje, më keq. Këta që janë këtu më keq akoma. Unë që kaloj këtu me këtë erën, me këtë pislikun. Po unë vetë në shëndetësi. Jam infermier dhe hap goxha. Bile sun mjes ku hiki në 6 gjysë hiki për punë, vjen edhe keq komplet. Një që prenat nuk e di si rregull, po duhet të hiqen natën. Paktën para se njerëzit fillojnë të shkojnë në punë, edhe rrinë dy ditë duke pa u heqja. Gjendja është e përsëritur kështu apo? Po për hemi, për hemi. Rrinë i heqë nga i herë, dhe më një heqë një ditë, rrinë dy ditë pa heqë. I heqë një ditë, rrinë dy ditë pa heqë. Heqë. Mund të përhapi epidemi në këtë gjendjen që është? Po, ajo është pa tjetër që edhe mund të hapi të shi, se ti kupton se asë më përpara në konë, kur thoshim nëse së fëthejmi tani ullë gëlqere. Më kupton, ose akshu thuj e klarë. U qoshin mjes punëtorë të hullë, ndërsa ta shjasë hullë nësi gjo. Detyrimisht një ujë ndenjur, a hap? Një nga premtimet e fushatave elektorali ka qenë edhe rehabilitimi i kanalit të ujrave të larta, i cili është ndruar në një gangren për qytetarët dursak.